Atëherë, hoxhë, si falet teravia? Kur pyetja tash si falet, mundet këtu me pas dy kuptime. Një kuptim, do thotë si falet simas rregullores, edhe tjetra simas adabave. E përdorim na, po them adab, se kjo janë terminologji islame, dikush mundet me thonë që arabisht po thotë adabe, nuk po thotë edukata. Kjo një terminologji islame ne e përdorim, simas edukatës edhe simas dispozitës. E tash, rregulli i teravijeve, simas dispozitave, sikur çdo namaz tjetër nafile. Po. Fillon me tekbir, e lexohet Subhaneke Allahume, knohet sure Fatiha, sure, e kështu me radhë, sikur çdo namaz. Po. Mirëpo, ajo çka duhet me konë pak ma të kujdesshëm për namazin e teravive, se kur të niset njeriu me shku në xhami, me falë namazin e teravisë, duhet me shku kadale, duke hecë. Muhamedi alayhis salam ka thonë kur të shkoni për namaz, shkoni e ka përdorur në hadith bil wiqar. Çka wiqar? Me shku i qetë, ngadal. Pse me shku ngadal i qetë? Me shku, me u ul edhe me prit namazin e teravive, që je me u ballafaqu me kanë, je me u ballafaqu me krijuesin tanë, me Allahun e madhërishëm. Tash ta marrim një shembull pak. Kur më keni thirrë ju mu këto po. në këtë emision, Unë u dasht me ardhë pak më herët, e u dasht me u ul pak, me pushu, me u qetësuen, për çka? Se nuk jam duke bo muhabet tash vetëm se me juve si gazetar, po kjo është medium, e përcjellin shumë njerëz, e përcjellin njerëz intelektual, varet kush me çfarë syni e shef, dikush me me nijet mirë ndëgjon, dikush me nijet keq, ka ndoshta edhe njerëz të cilët nuk janë musliman, po kanë dëshirë me pas njohuri mbi islamin edhe e dëgjojnë emisionin. E për këtë anë, çka po duhet me bo? Po duhet me u pregadit. Po duhet me u vesh, me shiqu a e kam xhybën mirë, a e kam shallin mirë, a jam në rregull, edhe me dal para mediumeve. E tash, ti me dal para Allahut edhe po don duke vrapu, edhe shpejt e shpejt, shkel e shko, nuk është në rregull kjo punë. Tash te na është shumë mirë në namaz të teravive, kallzohet ders, ligjërata mbahen. Para teravive. Për çka e kanë praktiku këtë anë? A të ka shku menja ndonjëherë, pse kanë praktiku hoxhallarët para teravive? E kanë praktiku se njerëzit vinë në xhami, e dikush din me lexu Kuran, dikush nuk din me lexu Kuran. Po. Ai çka din me lexu Kuran, e merr Kuranin, lexon, ban dhikr, po ai çka s'din me lexu Kuran, tash duhet ta marrë telefonin, duhet me nejt në Facebook. Apo ai tjetri ban muhabet me atë. Për këtë, qatë pjesë për me u pregadit shpirtërisht, për me u falë namaz edhe me dalë para krijuesit tanë, hoxhallarët gjithmonë kanë majtë ndonjë ders, ndonjë ligjëratë, duke kallzu disa rregulla për namazit, po. agjërimit, e kështu me radhë. Edhe pse tash po e shof, e di, unë pak disa kolegëve të mi po ua zon për të madhe, e kanë largu këtë ligjëratën para teravia, se edhe se shumë po bëhet edhe në ikindi edhe në teravi. Kjo, për mendimin tem, nuk duhet me u largu ngase a pak një pregaditje shpirtërore, njeriu me hi, me u koncentru në namaz, me falë një namaz të teravisë. Edhe me fillu me falë namazin e teravisë, t'jesh i pregaditëm. Po, po.